Shqipëria është vendi më bujqësor i Evropës për shkak të madhësisë së sektorit në ekonomi dhe kontributit në punësim, por nga ana tjetër ka ndërsyen më të larta të bulmetit në Evropë. Vitin e kaluar, vendi hynë rendit ndër vendet europiane me çmimin më të lartë të produkteve të bulmetit dhe të vezës në një publikim i fundit i Eurostat mbi të dhënat e konsumit. Çmimet e bulmetit dhe vezës në Shqipëri ishin sa 111.7% mesatare së vendeve të Bashkimit Evropian, ose e thon ndryshe, nëse 1 kg nga këto produkte në BE kushtonte mesatarisht 100 lekë, në Shqipëri kushton 111.7 lekë më 2022-shin. Shqipëria u rendit në mesin e 14 vendeve europiane me çmimin më të lartë të bulmetit vitin e kaluar. Tre vitet e fundit në shumë vende të Europës çmimet shënuan rënje në krahasim me mesatarën e BE-s, por në Shqipëri kishte rritje. Më 2020-ën çmimi i bulmetit dhe vezës në vendin tonë ishte sa 105% e mesatarës së BE-s. Por në dy vitet e mëvonshme u rrit edhe me 6.8%. Të dhënat e detajuara nga Eurostat tregojnë se në vitin e 2022, çmimet të lira për bulmeti dhe vezën në raport me mesatarën e Bashkimit Evropian ishin në Poloni, më tej në vendet e dyta ishte Maqedonia e Veriut, Bosnia, Franca dhe Turqia. Edhe Italia, Spanja, Gjermania e kanë bulmetin më lirë se në Shqipëri. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka bërë të ditur se nga Roma sot do të udhëtojë për në Bruksel, duke konfirmuar pjesëmarrjen e tij në takimin e nivelit të lartë të dialogut të thirrur nga përfaqësuesi i lartë i BE-s Joseph Borrell. Megjithatë, i dërguari amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar tha se takimi Kurti-Vučić nuk pritet të ndodhë këtë javë. Nën kryetari i Kuvendit Kosovës nga radhët e Partisë Demokratike Enver Hoxhaj tha se nëse Escobar nuk e di që Kurti mund të udhëtojë për në Bruksel, kjo tregon se kryeministri dhe Washingtoni janë në dy planete të ndryshme. Vetëm pjesa e konfirmimit dhe mos konfirmimit të takimit tregon se sa koordinim ka dhe se çfarë po ndodh në Bruksel. Mendoj se kjo është pika më e ulët e çdo situate që e kemi pasur brenda dhe jashtë, tha Hoxhaj. Ai u shpreh se shkuarja e Kurtit në Bruksel pa koordinim me Amerikën, pa e pranuar planin 3 pikësh, deeskalim, zgjedhje rikthim në dialog, por marrja vetëm me tre policë të rrëmbyer tregon se edhe dialogu nuk është i njëjti. Nuk zhvillohet në mes dy shteteve, dialogu që zhvillohet në Bruksel ka një emër dhe ai është menaxhimi i krizës. Të gjithë personat që kanë mbushur moshën e pensionit dhe vijojnë të punojnë të regjistruar si të vetëpunësuar nuk do të paguajnë më sigurime shoqërore. Qeveria ka miratuar disa ndryshime në ligjin numër 7703 për sigurime shoqërore në Republikën e Shqipërisë të ndryshuar. Sipas ndryshimeve, përjashtohen nga detyrimi për të paguar kontributet e detyrueshme të sigurimeve shoqërore përfituesit e pensionit të pleqërisë që vetëpunësohen si të vetëm në sektorin privat. Një tjetër ndryshim sankcionon që përfituesve të pensionit të pleqërisë, të cilët ndërkohë tërheqin këstin mujor të pensionit, janë të punësuar si të vetëpunësuar në sektorin privat, nuk u njihet periudha e punësimit si periudhë sigurimi për efekt të përfitimi nga ky ligj. Sipas të dhënave të Instat, janë rreth 16% e personave mbi 65 vjeç, të cilët raportohen që vazhdojnë dhe punojnë. Sipas një tjetër ndryshimi, por në të njëjtin ligj, pas datës 1/4/2023, paga maksimale për efekt kontributi rritet me të njëjtën masë dhe të njëjtën kohë, me masën që rritet paga minimale në shkallë vendi. Bielorusia, një aleat e Rusisë në luftën e saj në Ukrainë, tha të mërkurën se forcat e saj të armatosura do të nisin një mobilizim 10 ditor të përvitshëm. Ministria Bieloruse e Mbrojtjes tha se bëhet fjalë për një stërvitje që ka si qëllim të vlerësojë shkallën e përgatitjes së institucioneve shtetërore për të mobilizuar rezervistët. Të gjithë burrat bielorusë duhet të kryejnë shërbim ushtarak dhe të mbeten rezervist pasi ta përfundojnë atë. Bielorusia lejoi Rusinë të përdorte territorin e saj për të nisur pushtimin në shkallë të plotë të Ukrainës vitin e kaluar, që atëherë ka kryer stërvitje të shpeshta ushtarake me Rusinë dhe ka lejuar forcat ruse të përdorin bazat e saj për trajnime. Këtë muaj madje vendi priti dhe raketa taktike bërthamore, që presidenti rus Vladimir Putin tha se i kishte si qëllim të jepin një paralajmërim të përperëndimin. Forcat bieloruse nuk janë bashkuar zyrtarisht luftës në krah të Rusisë, por presidenti Aleksandr Lukashenko ka thënë se vendi i tij do të hynte në konflikt në rast të një agresioni ndaj tij. Bielorusia ndodhet në veri të Ukrainës dhe Kievi duhet të ruhet për shkak të rrezikut të një sulmi të ri nga ai drejtim, ndërsa ka nisur kundërofensivën kundër forcave ruse në jug dhe lindje të vendit. Që nga kryeministri Albin Kurti dhe poshtë, pushteti dhe përkrasit e tij kanë vërejtje për qasjen e SBA-s ndaj Kosovës. Për herë të parë në vendin që presidenti Osmani e quan si më pro-amerikani në botë, është thënë se SBA-ja po ndihmon Serbinë dhe po shtyp Kosovën. Emisari amerikan Gabriel Escobar, teksa është pyetur për këtë, u shpreh se SBA-ja ka bërë çdo herë gjithçka në favor të Kosovës dhe jo në favor të Serbisë. Unë sfidoj çdo që do të më thotë se ku kemi qenë të ashpër me Kosovën dhe të butë me Serbinë. Ne kemi shtyrë Serbinë që të lëvizë për çështjen e letër njoftimeve, për barikadat, për Këshillin e Evropës, ka thënë emisari amerikan, duke shtuar se nëse ndaj Kosovës po kërkohet bashkërendim dhe njohje të obligimeve të saj ndërkombëtare, kjo nuk do të thotë të ashpër me Kosovën, përkundrazi. Albin Kurti ka patur probleme edhe me administratën amerikane gjatë mandatit të tij të parë si kryeministër.
Adëko faj për raportet e krisura i vije i republikanve dhe presidentit kontravers Donald Trump, si dhe njeriu të tij Richard Grenell. Lëvizja vetëvendosje priste që zgjedhjet t'i fitonin demokratët, Kurti doli publikisht në përkraje të Joe Biden, por pas dy vjetësh me administratën Biden, përplasja duket se nuk ishte një incident. Raportet e qeverisë Kurti me qeverinë amerikane eskaluan. Politikani serb Aleksandar Jablanović ka marrë dy banesa në Beograd dhe 1 milion euro për të tërhequr nga gara për kryetar të Leposavićit. Kështu deklaroi dje kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Ish-ministri serb i qeverisë në Prishtinë në një përgjigje për median u shpreh se e ka parë deklaratën e kryeministrit dhe tha se ai ka nisur të dënojë njerëz nëpër media. Deklarata e Kurtit është interesante, por jam i zhgënjur që nuk është e vërtet, ka ironizuar Jablanović. Përmes deklaratës për fitime materiale në këmbim të dorëheqjes, politikani serb komentoi dhe adresimet që Kurti i bën komunitetit serb në Kosovë nga zyra e tij në serbisht. Në vend që t'ju drejtohet atyre në serbisht, kryeministri Albin Kurti duhet të fliste ball për ball me politikanët serb për ngjarjet aktuale, ka deklaruar Jablanović. Njojet e reja nuk pikojnë nga qielli dhe s'ka fort rëndësi edhe aq rreth asaj nëse kemi apo s'kemi njojet e reja. Shumë më me rëndësi është se cila është cilësia e marrëdhënieve që shteti kosovar ka me shtete tashmë njose dhe atë jo vetëm me çfarëdo shtete njose, por me aleatët jetik si Shtetet e Bashkuara. Kjo duhet jetë politika jone jashtme. Këto janë deklarata të bëra nga media, por nga vetë ministre e jashtme e Kosovës Donika Gërvala, para më pak se dy vitesh. Po për kaq kohë në njërën nga pozitat më të rëndësishme shtetërore, atë të pasqyrës së Kosovës me jashtë vendit, Donika Gërvalës si janë parë punët e kryera. Që nga fundi muajt maje gjeri mësot, pasqyra e vendit është e një zone me potencial konflikti, që mund të përfshit gjithë rajonin. Top diplomatia kosovare në këto 4 javë ko, ka dal vetëm një herë në media, dhe atë për të përgjeshtruar vetë Shtetet e Bashkuarat Amerikës. Në konferencën e fundit për media e pyetur rreth zbejes së marrëdhënieve me Shban, Gërvala u shpreh se ka entuziazëm nga shtetet njose dhe në lidhje me integrimet euroatlantike të vendit. Jo më larg se dje Gabriel Escobar deklaroi se ishte SBA-ja që madje dhe unilateralisht edhe përkundër vendeve skeptike e shtyu përpara aplikacionin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Këtë arritje Gërvala e quan historike për më shumë se një vit, por pa ja atribuar një trohë merite entuziazmit amerikan. Ministra punëve të jashtme Donika Gërvala ka dhënë një intervistë ku ka thënë se Kosova nuk mund të bëjë vetvrasje politike as për miqtë e saj më të ngushtë dhe sipas saj disa diplomatë të perëndimit janë problematik. Gjatë kësaj interviste ja përmendi dhe emrin e emisarit të Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak, për të cilin tha se i bën jehon qëndrimeve të Vučićit. Ne si perëndimin e tërsi nuk duhet të lejojmë që disa diplomatë problematik të fusin rajonin në luftë një aleancë jo të shejtë të përfaqësues të Putin e Vučić. Në çdo rast do të mbrojmë vendin tonë, sepse mbrojmë shtetin ligjor dhe demokracinë. Vučić nuk e ndalon dot as me para as me qetësim, vetëm një qëndrim kristal. BE-ja nuk e ka këtë sepse nuk është dakord, ka thënë Gërvala, e cila gjithashtu foli për situatën e veri ku ka thënë se është rrezikshme kjo që i konvenon Kremlinit. Ministri i Punëve të Jashtme Kosovës Donika Gërvala ka thënë për emisarin e Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak se shpesh ai mban pozicionin e Serbisë, madje sipas saj kjo e inkurajon presidentin serb Aleksandar Vučić që të përshkallëzojë situatën. Gjatë një interviste për Der Standard, Gërvala ka deklaruar se situata në veriun e Kosovës është shumë e rrezikshme, duke thënë se atje ka edhe trupa ruse të Wagner. Përshkallëzimi është rezultati një strategjie të gabuar. I dërguari i BE-s për dialogun ndërmjet Serbisë dhe Kosovës Miroslav Lajçak shpesh mban qëndrimin e Vučićit. Kjo është vdekje prurëse për ndërmjetësimin sepse inkurajon Vučićin të përshkallëzohet. Situata është jashtëzakonisht e rrezikshme, madje ka dhe trupa të Wagner vend. Nevojitet urgjentisht strategji e re duke përfshirë staf të ri, sepse ne duam të ndalet përshkallëzimi, ka thënë Gërvala. Më tutje ajo ka deklaruar se qëllimi i Rusisë në Kosovë është destabilizimi, duke thënë se partnerët perëndimor nuk duan të dëgjojnë për atë që Kosova ju thot për ndikimin rus. Ne kemi paralajmëruar për një kohë të gjatë, por shumë partner perëndimor përfshir Austrinë nuk duan të dëgjojnë apo shohin. Të flasin, të japin këshilla, vetëm këtë duan. Fatkeqësisht gjërat po shkojnë mirë për Kremlinin, ka deklaruar ajo. E pyetur për masat që Bashkimi Evropian ka paralajmëruar të marrë ndaj Kosovës për shkak se akuzon për situatën në veri, Gërvala thotë se ky është një gabim shumë i rëndë strategjik i BE-s. Ky është një gabim i rëndë strategjik. Kërcënimet kundër një demokracie kushtetuese aleate që mbron ligjin dhe përfaqësuesit e zgjedhur kundër kriminalëve të dhunshëm
që përdorin granata kundër ushtarëve të KFOR-it janë një sinjal fatal, deklaroi Gërvalla. Pas bisedimeve të vështira për deeskalimin e situatës në veri të Kosovës, mes emisarit europian dhe ati amerikan me kryeministrin Albin Kurti, Miroslav Lajça ka udhëtuar drejt Washingtonit, ku dhe ka zhvilluar takime me nën sekretaren amerikane të shtetit Victoria Nuland. Lidhur me këtë udhëtim, i pyetur nëse kjo ftesë amerikanëve për emisarin e BE-s mund të ketë qenë një thirrje për të diskutuar në një ndryshim eventual, që emisari slovak duhet të bëjë në mënyrën se si ai ndërmjetëson dialogun, apo ishte thjesht ftesë për koordinim të mëtejshëm lidhur me masat që mund të marri për Kosovën dhe Serbinë, profesori amerikan Daniel Serwer ka thënë se SBA dhe BE kanë pajtueshmëri të plotë për gjithçka, përveç nismës Open Balkan. A gjithashtu ka komentuar dhe disa raportime në media që s'kan përjashtuar mundësin që Albin Kurti të shpallet non grata nga SBA-ja në rast se refuzimi për deeskalim do të jetë i skajshëm. Serwer tha se kjo është një ide e tmerrshme që do të bëjë kryeministrin e Kosovës edhe më të pabindur, por ai potencoi se nuk e përjashton, teksa dhe kujtoi se Albin Kurti ka patur probleme që të pajiset me vizë amerikane që kur ishte opozitar.